Është mundu me m'shti me shkel fotografinë e Hashim Thaçit, edhe nuk e kom shkel, në fund i kom thonë, nxirre revolen vram, se nuk e shkeli, se është vllai jem. Ka përdor dhunë të vazhdueshme ndaj meje, kam qenë prej femrave më të torturume në burgjet serbe. Edhe fizikisht, edhe psiqikisht. Sa që kjo më ka qu në podrum, ka qenë një dhomë podrum me mjete, lloj-lloj makina të ndryshme, edhe më ka thonë, tha, "Ky është veni, tha, ku kemi gri shqiptar, tha, edhe ti nëpër qëto maqina sot ki me depërtu," edhe më ka zhvesh, që shumë ka bo nona, e ka qitë fotografin e Hashim Thaçit në tokë, edhe më kanë torturu sa kanë mund, deri sa s'kom mujtë mi përballu, është mundu me m'shti me shkel fotografinë e Hashim Thaçit, edhe nuk e kom shkel, në fund i kom thonë, "Nxirre revolen vram, se nuk e shkeli, se është vllai jem." Edhe kom marrë fotografinë prej toke, e kom qitë në gjyks, edhe masane ju ka kthy, kjo ju ka kthy kolegës vet, Sllogjana Arshiqit, edhe i ka thonë, tha, "Kjo është kokëfort, serbisht." Tha, "Le, tha, këtë budallicë, tha, se s'pranon, tha, veç me mytë."